Policia Kosovës edhe këtë vit do të patrulloj bashkë me policinë Shqipërisë për t'ju ofruar kosovarve siguri në trafik gjatë udhëtimit për pushime në Shqipëri. E veçanta këti patrullimi këtë vit është se në rrugë do të shihni edhe makinat inteligjente të policisë, të cilat do të masin shpejtësinë e veturave në autostradë. Marrëveshja është arritur tani midis së dy policive, ndërsa do të nisë të zbatuari nga një koriku deri në shtator, kur ka edhe fluks më të madh të qytetarëve.